Sot jemi me Aurelon për të prezantuar nga linja Rovus fshesën e jashtëzakonshme inovative Power Max nga linja Rovus, një fshesë luksoze në prekje, në pamje fine dhe ju duhet patjetër ta përfitoni tani në një ofertë ekskluzive vetëm sot, vetëm gjatë këtij minutazhi. Po, Fatjon, e the shumë bukur, kjo fshesë do ju lehtësoj jetën sepse është pa kordon, ka tre nivele shpejtësie dhe është e jashtëzakonshme. Fshesa është e mrekullueshme, e the shumë bukur, është pa kordon, me tre nivele shpejtësie, siç do ti, dhe mbi të gjitha e përdor thjesht dhe do e kesh të jashtëzakonshme për shtëpinë tënde. Pse? Sepse është fast charge. Për pak kohë ti e bën gati për karikim deri në 40 minuta autonomi që ti ta përdorësh për gjithë shtëpinë, për garazhin, për balkonin, për këtë duash ti. Ka dhe depozitën që është plot 800 ml që ti mund të hedhësh këtu të gjitha papastërtit dhe mbi të gjitha asgjë s'del jashtë, është antialergjike dhe do e kesh me një super mundësi. Sot ta përfitosh nga vlera reale 26.990 lek me plot 12.000 lek kursim si kurrë më përpara. Një fshesë e jashtëzakonshme në vlerën 14.990 lek. Vetëm gjatë këtij minutazhi ta përfitosh patjetër sepse është një fshesë që ja vlen, ka aksesor shtesë apo jo, Se Aurela? s'dua të harroj aksesorët që ka, pasi do na lehtësojnë edhe më shumë jetën, siç e tham, për të pastruar tapetët, për të pastruar makinën, sidomos dhe për familje që kanë fëmijë, më Ah, besoni perfekt. që do ju vi jashtëzakonisht shumë në ndihmë. Dhe mbi të gjitha ka dhe dritën inteligjente, është kjo drita që Atë do ndizet. ta them unë se është e preferuara ime, pasi shpluri nuk na shpëton dot, nuk na gënjen dot, pasi drita detekton çdo cep të shtëpisë tuaj. Vetëm gjatë këtij minutazhi përfitojeni duke telefonuar tek numri po shënuar, duke na vizituar në Një nga 17 dyqaneve tona anembanë Shqipërisë, dhe në faqen tonë në internet topshop.al. Mirupafshim! Ikëm ne, Fatjon prit!